Një speranca antike është gjetur në ujrat e lumit mat nga një banor i fshatit Skuraj të Kurbinit. Ajo është zbuluar nga një banor i zonës në thellësinë 4 metra poshtë shtratit të lumit. Sipas specialistit të trashëgimisë kulturore Ded Margjoni, speranca me lartësi 1.2 metër shoqërohet edhe me një zinxhir me gjatësi 6.6 metër dhe konsiderohet si diçka shumë e veçantë. Është një speranca e cila është përdorur nga një anije me një tonazh jo dhe aqë të madhë, sa e nxjetë speranca të tjera. Por e veçanta kësaj është sepse ka dhe zinxhirin, ku është hedhur, rrëth 6.6 metra gjysëm. Ka e rëndësi të madhe dhe falenderoj këtë fis, pra këta blazer, cilët është e dyta herë që lajmërojnë kur gjenë objektet tila arkeologjike, sepse objektet e më parshme jenë shitur për skrap, disa zbukurojnë resortet madhështore, në thoj sa po madhështore janë, të Tiranës, të Tursit, të Shkodrës, po për në Tiranë e di që është shit shtrend, ma dje. Qka është edhe një dobësie jona në kuptimin asaj që du të amenazhojmë marrin e inerteve nga shtrati lumit. Si pas specialistit, kjo speranc mendohet se i takon shekullit të 5 apo të 6 në periudën kur lumi mat ishte i lundrueshëm. Shka dëshmon se lumi, pra nga ky numër i madh, speranc është dhe një pilot që ka gjetë i Sen Osmani, një pilot skelerie, dëshmon se lumi ka qenë i lundrueshëm takën deri në limet Skurajve. Fitneto Osmani thotë se ka qenë djali i saj duke u larë në ujrat e lumit matë, teksa ka pikasur këto objekt të veçantë dhe ka sjell në shtëpi. Atje kishte pa djali zinxhirin pak jashtë, pastaj kishte marrë ton ditën, shumë orë me nxjerr zinxhirin kur kishte pa këta, e kishte nxjerr edhe e solli ke shtëpia dhe tha o mam, tha kam gjeti diçka, tha shumë të veçantë, tha dhe e solla tha ke shtëpia. Tha, kam dëshirë, tha, ta vendos dikun, tha, se duket është diçka e bukur. Ka një vlerë të madhe, më tha, konati, se unë nuk e, më thonë drejtë, nuk e disha që ka qaq vlerë. Margjoni shpjegon se ajo i takon një anije transporti jo shumë të madhe, por jep më shumë të dhëna se përgjatë këtij lumi është lundruar deri në thellësi.